Ist das weiter? Heilig Zur. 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 Heilig bei dir. Hallo Zur. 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 Mini Gong, Brad Flamurin. Pa, pa tjetër. Ku që zi? Ike tonë që zi, ne? Që do që të pakjen dhe? Hajde, rap, sotin. Hajde, maestro. Ani moj Kosovo, po moj bukuroshe, ani rrethem rrethe, po moj qoshem qoshe, ani rrethem rrethe, po moj qoshem qoshe, po moj Kosovo, po e lumja dije, ani tanat mirat, oj Kosovo i kije, ani tanat mirat, oj Kosovo i kije. Do të kohë në përshëndeshën e mosë e adhini, se e kohë për ato. Lo, pa tjerë.